përshëndetje. Edhe një herë ju ftoj të ndiqni emisionin Dreka është gati, këtu, në ekranin e ABC. Edhe sot, do t'jemi në shoqërinë e shef Mirsad Taganit dhe gatimeve të ti te për të shishme, të shëndeshme e mbi të gjitha me kosto të ullët. Le të takohemi me shefin. Përshëndetje, unë jam shef Mirsad Tagani dhe ju pëndishni Dreka është gati. Për shumë nga ne, dita nisë herët në mëngjes dhe kthimi i saj është darkë vonë në shtëpi. Me një nga rkesë të tillë, edhe unë si shef kuzhine nuk do me dilë të koha të gatuja në shtëpi. E tillë është dhe familja që do vizitojmë sot. Është Elinara dhe vajza e saj Estel. Për shkak të nga rkesës që ato kanë gjatë ditës, rallë herë që një drekë të gatuar vetë shtëpinë e tyre. Prandaj, sot do gatuaj një recetë shumë shishme për vajzat. Sot do të vizitojmë familjen Shehu, e përbërë nga dy pjestarë. Elinara Shehu, këngëtare, momentalisht ndjek studimet e larta në degën Art Design. Dhe vajza e saj Estel, 17 vjeç, studion instrumentin e pianos. Le të shkojmë. Shef Mirsad Tagani, 37 vjeç, me një eksperiencë 16 vjeçare si kuzhinier, ai ka arritur të ushqejë klientët e tij me kulinarinë më të përzjedhur nga e gjithë bota. Që nga viti 2004, ai ka punuar dhe ka lënë shenjën e tij në restorante dhe resortet më të mira në disa nga qytetet e Shqipërisë. Shef Mirsadi e pranoi me kënaqësi ftesën për të qenë pjesë e emisionit Dreka është gati, pasi edhe ai vetë ka pasion të gatuaj për familjen e tij. Ja ku erdhëm pranë shtëpisë e Linarës. Pas pak do të rrokasim në derën e saj dhe më njëherë bashkë me Linarën do dalim bëjmë pazarin për recetën. Le të shkojmë. Përshëndetje, si e kaluat? Emisioni Dreka është gati, ju ka përzgjedhur ju për recetën sot. Oh, mirë se erdhët. Mirë se erdhët. Si e gjeta? Përshëndetje, si jeni? Si kaloni? Si jeni ju? Na kanë përzgjedhur për një emision për gatim. Do gatuam bashk? Po. Okej. Okay. Udro, Luta. Faleminderit. Ja. Si jeni gjë? Si jeni? Si e kaloni? Mirë. Si u shkëndita? E ngarkuar pak, po. Jo pak, shumë. Shumë ditë e ngarkuar. Atë juve keni ardhur, po do t'ju qeras me diçka. Faleminderit. Me atë që ndodhet. Atë që keni. Tashi me çokoladë se gjëra të tjera. Faleminderit, mirë se u gjetëm. Për momentin nuk ndodhen. Si jeni Elina? Si e kaloni ditën? Mirë, e ngarkuar pak, me thënë drejtën. Shumë e ngarkuar, por mos qajemi se ka më keq se neve. Gjeni kohë për gatimin gjatë? Shumë pak, shumë pak. Shumë pak. Shumë pak. Tani është bërë madje e kështu pothuajse e pamundur. Basti, më shumë gatuajnë darkë, se gjatë gjithë ditës jemi në zonë edhe unë dhe vajza, ajo shkon shkollë, unë po me angazhime, ajo shkollë, ajo pak nga mami. Dhe me këtë dinamikë jam në mitis gjithmonë. Unë kam qenë gjithmonë e ngarkuar, faktikisht po tani jam pak më shumë për arsye sepse shkoj dhe në shkollë. Ndjek edhe pak vajzën, duhet të qoj, ta marrë, ta bëjë. Jam edhe midis dy qyteteve se jetoj dhe të në Tiranë dhe në Durrës. Dhe jam pak e halakatur. Kër vjen kjo momenti që vim në shtëpi, është i rallë, po është shumë i bukur për mua. A keni menduar që do gatuni sot për drekë? Që do një uve? Atëherë, e kam menduar në recetën që do të sjedhim për sot. Po. Ne më njëherë të qohemi të bëjmë pazarën që mos humim kohë dhe të sjedhim produktet që do marrim në Eco Market. Po, mirë, okej. Okay. Qo? Nuk është ushtot për jashtë, por jo, një gaket duhet që të si. Sot ishte më ngroth. Shqyqyr, unë vdes për djelin e kam qef. Dimri më mërzit pak, sa do të drejtëm. Por, ja që pjesë e jetë të stinat. Po, të drejtë që. Atere. Ikim market tani. Duhet të vëmë edhe maskat patjetër se... Pa diskutim. Është koha për maskat është. E kam shumë vezdi, po s'kemi që bëjmë.
Dinara, ju vazhdoni studimet për art design? Po, po, po. Jam në vit të fundit. Si është ky shkollë që po ndjek? Është deg shumë e bukur, faktikisht kam dashur ta bëj për shumë kohësh, por tani më dha mundësia pasi kam qenë gjithmonë e angazhuar me gjëra, me familjen, me punat. A je një nxënës e mirë? Jam nxënës e mirë, jo në të gjitha, por në ato që pëlqejnë mua jam nxënës e shumë e mirë. A është ky pasioni yt? Po, po, e kam shumë e dëshirë, kam e qef ma të shkollë. E kam pasion, me thënë. Arritëm këtë dyqani. Asa mirë, më zi po presë, shof ja, produkte tani, që keni aty. Shofim. Mua më pëlqejnë për vete, se vi gjithmonë marë këtu. Një dita. Përshëndetje, si e kaluat? Përshëndetje. Si jeni? Ja. Sa produkte të mirë, më pasë të shot fresa. Po pas këmi gafore. E duhem pak gafore. Janë fantastike gafore. Dhe pak kërkaletës dhe bëjmë një pastë. Gjitha këtu që ke këtu, gaforët, të treja. Paska dhe salmon, paska dhe mërlut. I ka të gjitha, unë faktikisht e përdor shumë shpesh. Peshku, të gaforët janë shumë mira, shumë. Dalin pasas shumë mira me të. Ja do të shikoj si do gatuash ti. E unë zipu presë të fillë e recetën. Qefi matë kur të gatuan dikush. Elinara dhe shef Mirsadi po ndajnë vlerësimet e tyre për çdo peshk që ka deti. Ose të paktën çdo peshk që shitet në këtë dyqan. Të gjithat janë të mira, ato, shikon të... Shumë, shumë mira. Njën të freskët të parë. Edhe këtë peshkë, gjuza, shumë e mirë. Po dhe salmoni, shumë që është në breti peshku të omega 3. Shumë dhe, shumë, shumë e mirë. Më pashim, falenderit. Duken të mira. Shumë mira, dhe dali një pas, shumë, shumë e mirë. Ashtu, shpresojmë. Se mua m'ka marrë ria. A që do mërëm dhe produkte tjera? Makaronat. Po, do mërëm pastat. Unë i kam qefë se antleta edhe është gjë që nuk të kushton shumë marrë, nuk të arjonë. Si do mos ka forë dhe ka kaletë, dalin shumë shumë mjera. Ja, ku e rëdhëm në Eco Market. Po, pra, rritëm. Elinara, unë zgjedhë gjithmonë Eco Market, sepse duhet jetoj shëndechë. Dhe bën mirë se ka shumë produkte. Shumë e vërtet. Përshëndetje, si e kaluat? Si jeni? Po, mund të ndihmosh. Ne duhem pasta di vela, duhem salcë di vela, duhem dhe verd bar duka. Linara, sa herë vinë në Eco Market me zi presë të mushë plotë dhe qeset me produkte shumë mirë dhe qëtë që këto ka. Pa tjetër, po këtu ka shumë zdiqat marrësh më për para. E bardë. A duhet një e bardë. Po, marim të, shumë e mirë. Ajo është edhe me oferë? Sa mirë. Ja, morë me dherën. Pëlqenjë kështu kur janë gjërat pak me oferta, se të duket sikur ti falin. Ne do marim pastat di vele, po duhem të pastat shkurta, jo pastat gjata. Ja, ti hedhëm një sy. Pastat që ngjen pa fund, ne do marim pastat shkurta. Shofim që ka gjitha produktet, divela, atëherë. Divela... Morim orikete. Orikete? Orikete dhe morim, qatë një pas shkurt. Unë do lë ty ndorë, sepse ti tani foto nga tu është ti, unë nuk... Edhe pasën divela, morim e du dhe salca divela. Kjo është e mirë shumë. Ja, të morim dhe një salcë për pasta, salcave domateve. Po më duhet dhe mua diçka tjetër. Më duhet një pastrus gjamash. Violet, ato marrë. Shumë mirë. Përveç përbërësve të recetës, Elinara përfiton nga rasti të blej edhe një produkt tjetër, sepse në Eco Market gjeni gjithçka që ju nevojitet. Në fakt, unë këtu pastrusin e gjamave përdor në fund, basi pikturoj, basi pastroj me... Experience po më duket shumë e bukur. Mami me shefin janë duke bërë pazarin, kështu që unë nuk jam përfshirë akoma. Me si pjesë të haj. Struzin e bërrave, i jap një shkëllqim gjithmonë.
Edhe ma bën zicë shkëlqen si në pasqyrë. Mai këtë pa ngjyrë. Kam për çaj. Atë mohim dhe këtë na duan pak djath kaç ka vallëzëni. Zeni. Na duhet edhe pak pomodorini, do mohat të vogla. Djathin kaç ka vallë delës, do marrim këtë të Zenit. Po. Ja këtë do marrë. Dhe pak pomodorini, do mohat të vogla çershi. Kjo është këtë drejtë. Okej. E frejsë këtë është. Ju falim derit. Falim derit shumë. Falim derit. Si kaluve? Shëndetje. Të gjithë produktet janë në shport. E me njëherë, pasi të kryet pagesa, dyshja jonë është gati të niset drejt kuzhinës ku do të përgatitet dreka. Sa të dërro? I mojë unë pak tau? Falim derit. Okay. Falim derit, mirë pafshim. Mirë pafshim. Gatimin. Okej, okay, para se të fillojmë gatimin, faleminderit. Kemi edhe përparset janë nga dreka është gati me logon e misionit. Ah, po këto do ma falni mua. Pa diskutim. Po për çfarë ka shumë bukur, dizajn shumë i bukur. Logo e misionit dhe pak të përparsen e nuk fillojmë dot gatimin. Atëherë, ti do gatuash, unë do pastroj, çfarë do bëjmë? Po, atëherë do më tregosh henët, do ndihmosh vetëm me henët e kuzhinës. Pa humbur asnjë sekond, Shef Mirsadi i futet gatimit me ndihmën e tij Elinarën. E bëm rrëmujen. Atëherë, një tenxhere makaronesh. Po. Të na duhet me liru pak lavamanin për të kargalecat dhe gaforët që ti pastroj. Atëherë të t'jap një tas për ato që ti lajm. Bëm pazarin, i morim gjithë produktet, kemi zgjedh gaforët, kargalecat, shkojmë në Ecomarket, morim dhe produktet që na duhen për gatimin. Po presim rezultatin e recetës. Okej. Okay. Mirë. Të bëm pun këtë asë? Po. Apo duhet do dhe një tjetër? Jo, të kjo, nuk ka problem. Duhet dhe okay. Një thikë. Po. Për të pastruar gaforët. Merë me pastrimin e gaforët. Ndërkohë, të një moshtë dhe një të nxjerë mujt ngrotë. Po. Që ta kemi gati për okay. Makaronat. Të t'i zijem. Në regu. Atë të ndej sobën ke... Po, mund është me nezët dhe nosim ujin para. Atëherë. Ti mund të pastroj gargalecat po? Dhe gaforët, duhet një thik, lutem, një mo pak me një thik. Po. Tjetër çfarë të duhet? Pastrojmë to, ujim e kemi vonë për makaronat, të thuj se e kemi gati. Dhe ti pastrojmë pak gaforët. Kanë të guatës nga sipër. Sa të pastrosh ti këto? Është vështirë për të pastruar gaforja? Se unë janë pak vështira, po kanë vetëm një... I marrë gjithmonë këto në restoran, vetëm për të punë. Dhe me thonë, nuk nga zhoke shumë në... Për dorë më tepër ka kalezi. Tek gatimi, merë këtë gaqme gjithmonë. Jo, nuk i marrë gjithmonë. Receta... Nuk i marrë gjithmonë gaqme, sepse mua më shdashur të gatuaj shumë. Mm-hmm. Por tani në këto ko, që këthem në, vetëm në darkë në shpi, jam e detyruar të marrë të gaqme, sepse këto duan ko. Kush janë receta që të pëlqenë më shumë? Ato tradicionale apo do të huet? Shiko, me thonë të drejtën, unë jam
nuk kam kështu, domethënë i ha pothuajse të gjitha, nuk kam pretendime në kuptimin që nuk bëj naze, por këto të huaja janë çik më të lehta. Më të lehta. Domthonjë që janë ke largu ndyra dhe larg. Nuk është se kam problem fare, se unë nuk çuditërisht nuk ka pasur probleme ashtu me të shëndoshëm apo të doksohem. Unë nëse kam neps, edhe nëse më hahet, ngrihem edhe në orën 2 të natës dhe vazhdoj hatë. Sa ke dhe frigoriferi, dhe më janë ke frigoriferi. Në 2 të natës. Po, basi gatim këshu të rëndi, o, po një gjithë vogële bëj, nëse në teket. Kush gatuar në një nga gocët? Tani kjo e vogla nuk, akoma nuk kam suar, po ajo madhja tani që është larguar nga shpia, se ajo nuk ka pas ditur. Më merë në telefon gjithë kohës, unë jam në shkollë këshu e në thotë, ma si bëhet kjo? Ma e pak recetën, po për jam në shkollë e është detyrore me shkruaj një libër të madhë, si të duhet. Tani që është largë, e pasë ndjenë po, ujezën të ndo, dhe përgatimin. Po. Elinora, po karriera e muzikore, momentalisht është në pausë? Stop, në pausë, sa të marroj shkollën, s'ka asnjë shansë për muzikë. Atëherë, ne do presim projekte të reja nga muzika apo nga artet që ke filluar? Ne them të drejtën, tash jam fokusuar ke artet, unë dhe jam fokusuar ke piktura, çuditërisht. Kështu që muzikën pas një pauzë për momentin, po jo, nuk do të thotë që do jetë për gjithmonë, ëh? Është pak thik me presa kjo puna e muzikës në Shqipëri, se duke qenë se unë bëj një muzikë që është pak jo komerç, nuk mund të rrezikoj që të bëj gjëra që eksperimente, si të thuash. Momentalisht domethënë për muzikë të mirë fillt në Shqipëri nuk ecën. Kështu që po unë art jam gjithkohës, çuditërisht. Kam qenë gjithmonë domethënë edhe kur tentoj të dal jashtë nuk është e pamundur. Është e pamundur. Tani jam fokusuar me piktura dhe me ato po punoj. E na duhet një tasë i vendosim kargalecat që kemi pastruar. Okej. Do pastrojmë edhe pak gaforët. Se ta lë këtu që ta kesh. Po, okej. Faleminderit. Rregull, dash të qesën, mos të bezdisi. Çfarë do nga mua më thuaj? Jo, për momentin do kryjm këto, do bëjmë pastrimin e kësaj, që kjo është më kryesore, pastaj do dalim në kanën tjetër, ku do merrem me përgatitjen e domateve, do lajm pak domatet. Rregull. Kush është një ndryshime që se ke provuar një herë ose ke qefë ta provoshit? Tani më vure në dilemë tani, që se kam provuar në një herë, po mund t'jen shumë se sa guzhina ka bota. Për këtë po them, cila guzhina aziatike, guzhina aziatike. Për qenë guzhina aziatike? Ke tentuar një herë ta provosh? I kam tentuar, po nuk është se më pëlqen dhe ai shumë që i bëjnë të gjithë, ose kështu me të bëjnë e kollë. Do me dhe më shumë ka pëlqyer kja aziatia ato bananet e skuqura. Kanë të vetët ato. Kurse këto sushi, unë i them, uaj, ja prakë që bën mami, po me karkalec brënda. Fiks, ja prakë me karkaleca. E i bën reklam, okej, kanë traditën e tyre çdo. Në ti qenke më shumë të kuzhinë italiane. Ke italiane, am të fundi që më është reduktuar koha dhe është e pa mundur, përpiqem që në atë kohë që kam, të paktën të bëj gjën e duhur dhe ti përkushtohem ashtu siç duhet në ato minuta. Ja. Se dhe pasta ti kam qef dhe ti ma ke gjetur tamam fiks sipas qefit. Janë shumë mirë. Unë i gatuaj bëj me gjitha dhe me zarzavate dhe. Po, dalin shumë mirë, bën edhe me brokoli dhe me perime. Ne sot do i bëjmë vetëm me pomodorini, pak hudhër, vaj ulliri, kemi marrë salcën divela, gjithashtu dhe pastat e riketa. Po, do hedhim edhe pak salcë kuqe. Se unë këto zakonisht kur bëj karkaleca kështu nuk përdor salcë, me thënë drejtën. Ka nevojë të zihen, sepse lçojnë edhe shijen e vet, dhe salca del shumë e mirë. Jam kurioze si do dalin, jam shumë kurioze. Presim për pak dhe kemi gati. Pas pastrimit të përbërësve, Shef Mirsadi fillon me njëherë përgatitjen e salcës për pastat. Po, pastat. Vendosim këtu për momentin. Një mund do të sa me shplat pak të pomodorinit, i lajmë pak. Po, pa tjetër. Dhe kemi gati. Kemi dhe vjadhe në rzeni. Dhe salcën. Si gatuan makaronat, se mua më përqen me vaj ulliri të freskët, i hedhë gjithmonë. Unë i vazhdoj gjithmonë pastat, hudër dhe vaj ulliri të freskët. Njësoj i pastat. Dhe hudërën po që të lenë aromën e mirë. Po. Dhe pastaj produktet tjera, oke janë pomodorinit dhe... Ja dhe pomodorinit. Oke, atëherë na duhet ndezë një zjarët, fillojmë me kavërdisin e... Na duhet vaj ullirit, hudërën si shtamë, pomodorinit. Atëherë, vaj ullirit. Kërka lecat dhe... Hudra t'i ketë. Po, hudra t'i kemi gati. Ta kemi ndezur këtë e ta ndezë tani. Pak vaj ullirit.
Okej. Edhe ujë. Një më pak lutem. Po. Edhe ujë që është gati, më duket. Po, dhe edhe pak krip. Të marrë një titull. Teksa salca e makaronave po gatuhet, Shef Mirsadi hedh në ujin e vluar pastat dhe pak krip. Lina, kush janë ushqimet që të pëlqejnë më shumë dhe ushqimet që nuk mungojnë kurrë në shtëpinë tënde? Ha, makarona nuk mungojnë njerë, jo, jo. Në të cedhen e pasë në gjithë perfekte. Po, e këtë gjithë perfekte. Makaronet s'ka shanse të mungojnë se i lëte gjithmonë si rezervë, se nga që unë uthtoj iki dhe ndo njerë vajza gjindet edhe vetëm. Edhe një makaron edhe mundet ta... Po produkti që nuk e konsumon kur? Që nuk e konsumoj kur? Bo... Nuk ke një erës, një gjurë, një bimë aromatike që nuk e ke qef gjatë gatimit? Jo, unë më përqenë gjitha, i kam qef erëzat, më ke mua s'mungon, po t'hapësht ato janë gjitha erëzat, me thënë dejtën, po tani nuk më kujtojt kush nuk përqenë, po më kujtua më vonë do t'a them. Nuk jam këshu. Te thash dhe pa më përpari që nuk kam problem të mos hak të, me afton të jetë gatuar mirë ajo dhe me shie, dhe në regullë jetë me mua në këtë drejtim. Shpresoj që në ti gatuaj mirë, të qej dhe receta, na duesh pa krejt të shtërë në ujë. Unë ndryshe nga motrat e mija, që kanë bërë naze, jo supë nuk e dua, jo veza, jo kështë, kusë unë jo, kam qënë fëmi në barë. Experience, ka njëshi derke pesa, mua! Pak krip, lutëm, një mëllë pak krip, të eshtoj mujë të pastave. Po, ja, kripa. Atëja, kemi shto kripën. Kemi kripën të ujë. Tek t'i kani kemi shto vajnë e ullirit, hudrën, do e lejmë pak skuqet, lëshoj aromen e vetë, dhe në fund fare gatimit, do e heqim hudrën. Do shtojmë pomodorinit. Lejmë pak skuqin bashkë, pasaj dhe shtem gaforet dhe më pas regalecet. Në duhet të hapim pak verën e bardë, dhe i shu verën e bardë duka, dhe i shu e më të pofë, salim diri. Sa, zakonisht sa i lënë ti? Sa të qojnë pak gjyrën e vetë, dhe shtem dhe gaforet. Oke. Këto janë mrekulli gaforet. Shumë shumë mira, dhe të shumë një aromë shumë mirë. Bashdojmë. Ja, dhe ne kemi gazit, dhe shtem dhe gërgalecat. Qaj arome. Një arome shumë të mirë. Nga duhet dhe pak krip i tërë t'i marinojnë pastaj. Pasit i kemi shuar me verën e bardë. Okej, kripën e kemi aty. Po, pastaj, më mraba. Kede fund pare. Këto që i kede tre lojët. Po, i pashtë të piperët. Pregalesat, gaforet, tuj se ujnë e kemi gati, të edhin pasës të dojnë pak. Kemi dhe djathin rëzeni, djathin kashkaval, ku të edhin makaronën në fund pare. Dhe javni shqie shumë një. Shtem dhe pasët. Qiko se gatimi është artë më vete. Shumë e vërtet. Unë gatua me bojra, ti gatua me... Ja qenë pak temperaturin në pasave. Po. Dhe tjetë temperatura e lartë, gjatë kohë e qizim. Maksimum e kam dhe. Oke. Moj pak. Pa. Nga duhet një kafak pasit i shuaj me verën e bardë. Pa. Kaforët. Dhe shikojt të kafak. Jo, nuk kam emocione, sepse jam suar dhe unë me skenën si mame, kështu që kjo më duket shumë pak. Ska që, se mund të përdurim kapakun e të nxerës pastave, se ka filluar u i të zije, nuk ka problem. Nuk besoj që i bëni, i bënë ta mamë, shife? Mirë, sa t'i lejmë pak ato, sa t'a vulloj verë dhe avu i t'a lirojnë pak gafore nga mrena. Pojmë dhe djathin gadi, na duhet një rende, një mundet një rende. Ta majmë të afrë, po të vinë momenti... A ti përzijë këto? Apo? Jo, nuk ka nevojt përzijën, dhe e qënë atë avullin e vetë. Në regu. Kemi gati dhe saqen, dhe është tem pas pak. Luka druret, përzijën pak makaronët që mos të në gjisin, për i kjetët janë shumë mjëra. Ti e po ta shpjegoj edhe njerë procedurën si e njës me pasat, të vajën e urdhirit, hudrën, dhe të larë mirë gaforët. Regalecet dhe të pastruar nga shtylla kurrizore e saj dhe pjesa e kokës. Pa tjetër, po, ato po është, e domosdoshme. Fillojnë me kavridisin e kaforëve njerë, bashkë me vajnë ullirit dhe udrat. Shtojmë regalecet, në pas të i kemi kavridisur bashkë dhe dëshuaj me verë të bardë.
Aty i vëm kapakun që ta vulloj vera, por shija gaforëve të ngeli tek tigani me shijen e tyre që do lëshoj. Mirë, këtu më pëlqeve se këtë gjë bëj dhe unë. Ah, do të thonë nuk tregoheni gjithë. Jo, i shuaj gjithmonë me verë të bardhë, jo më pëlqeu. Jo se ka mënyra të ndryshme për këtë. Po mua më pëlqen, po pas nëse ti mund ta përdorësh pas gjatë. Se përgjithësi me këto fruta detit përdoren pasat e gjata, por pse jo dhe pasat e shkurta, edhe lingurinat mua më pëlqen me këto. Me gaforët lingurini. Po dhe kjo është janë shumë të mira. Shumë, shumë të mira. Vajza është pianiste. Ja ke trashëguar ti? Për artin, për pianën, apo? Jo, për kundrazi. Unë s'kam dashur kur që të merë me artë, duke ditur se si shkon punë artit në Shqipëri, ose një artist që është i papërfillshëm në Shqipëri, nuk kam dashur. Mirë po, i kam pas bërë dikur një piano të vogël, lodre, kur ishte 6 vjetë. Pas pak shkas nga ty, se krejtë... Po mirë, lodre ishte. Edhe kishte qef, edhe kur ishte 6 vjetë, vuj i duar që për pare, mami, te ju, se dhe co për pano, co për pano. Se ashtu... Dhe vëdo ngelli zgjedhja asaj personale. Ngelli, e pastaj jo, në fakt, unë nuk doja që doja ta, për ta shikoja nëse i duhet ta javlente që të bëja diçka të tila apo jo, se për shkolla artit kërkon sakrificat të mëdha. Dhe sigurisht që pyta një profesioniste, i thashma dëgjo pak të lutem nga veshi, basi dëgjoj që ka vesh absolut, ta mos e diskuto fare. Dhe vërtet që kur fut në klasë të parë, Esteli në për 3 muaj filloi të angazhoj me koncerte, me... Atë sigurisht me ato pjesët e vogla, si fmi që ishte. Dhe më bombardoj me të shmime. Dhe unë befasohesha faktikisht edhe jasë më besoj. Se është diçka që... është knajsi shumë e madhe, është knajsi shumë e madhe. Dhe tani vazhdojnë është në vitë fundit, Esteli. Nuk jam bërë pishman për këtë gjë. Paktën. Tjere, kemi gati, dhe da shtojmë salsën. I shtojmë pak salsë, na do më duhet dhe një garrushe dhe lëshim pak nga... Po pa tjetër. Ujin e pastave. Të duhet nuk apo garrushe? Garrushe, garrushe. Marim pak nga uji pastave, pra ne nuk a holëm kripën që në fillim, nga që edhe uji pastave ka krip. Pa, se në të kundër po t'i edhim krip, do bëjshte... Po pare, po pa. O, bo, bo. Të i lem dhe pak zinë bashkë. Po ne kemi një shpreje për kripën, besoj që e diti. Për vjerën, apo? Ja, për kripën, kur e hap hemra kripën. Do vjerën më shumë. Ja, sa e dashke burin, ose buri kur ha kripën, sa e dashke gruan. A, kur e disa për vjerën, nuk e dija për burin. Jo, vjerën është, për kripën, jo. Nuk është vjerën për kripën. Për vjerën është tjetër, tjetër shpreje, kur të gjenë, kur dikush të gjenë, të gjenë duke ngrënë, në sa shumë e dashke vjerën. Kështu. Këtë drejt. Mi këto shpreje tona. Të dy lejmë zinë për pak me salsën dhe pasaj dhe i provojmë për krejt piper. Pastat me gaforë dhe karkalec janë drejt për fundimit të gatimit. Dhe unë mund të imaginoj aromën që ka mbushur kuzhinën e Elinars. Gati, një mo pak lutëm të ulim temperaturën sa i zjarën dhe fikim fare. Në po që unë dhe i heq gaforët. Ska gjë, ska gjë, nuk ka vëllë. Jo, ma duhet ta shi pak, sepse... Shef Mirsadi kujdeset për detajet e fundit të pjatës, ndërkohë që Elinara dhe Estel presin të shijojnë dhe vlerësojnë pjatat. Shef muajnë aromen e karkalecave dhe gaforës. Tani po. Ndërkohë që unë përbëhet gati pasta, që është gjatë përfundimit të saj, du të shtrojmë të bëjmë gati tavolinën. Po, pa tjetër. Estel, më ndihmon pak, mam. Dreka është gati dhe shefi e servir për Elinarën dhe Estel. A do t'i pëlqejë atyre kjo pjatë? Pak djathin ka çkavallë rzeni nga sipër. Okej. Të japin shije shumë të mirë.
lëmë pak sa të shkrij djathi. Kërkoj, kemi gati. Vim të këpjate, për të leshë aty, s'ka vullëm. Përës, okej, ta është përdej moja. Po, me sa duke t'jem suar t'i bësh gjërat vetë, si mua. Zë gjë vetë. Ta më njështë në kuzhinë, kërë njësi recetë, dhe ta njësështë ta më rosh vetë. Jo, mirë është ajo, pjesa e ndihmës, kur t'i gjesh ushqimet gati, të lara, pastruara, zarzavatet, se... Bukur është gatuash, por duhet t'i kesh të gjitha gjërat aty afër. Venosim dhe kaforet sipër. E bëjmë si që duhet përfundimin e recetës. Venosim dhe lugën, ku do shërbim. Tani mund të themi që e kemi gati recetën. Mund të them të lumë që duar që tani apo basi? Pa përvuar jo një, të provoj një. Pastër dhe bukur, dhe mua nuk më pëlqen që të bëj shumë gjëra kur kam pastën, më pëlqen të ha pastën. Vetëm pa ta shijojmë pastën. Mund ulemi ta shijojmë? Faleminderit. Po Vera, nuk e hodhëm në të ta... Ja, të shërbejmë dhe Vera? Jo, ta kishim hedhur pak, me gjithë se kjo është Vera Bart në të filmin të dekantarë. Jo, Vera Bart nuk dekantohet. Jo, është kjo Vera Bart. Vetëm e kuqe. Të shikojmë se si janë për makaronet. Shpesoj t'i pëlqejnë. A dhe zuar, mirë që gjenë. Mirë se erë dhe falim gjerë që më shënduar. Një e mirë kjo vera, shumë e mirë. Shpesoj t'i pëlqejnë. Esteli ka qefë produktet e detit, nuk e di tani që do thotë me gatim. Shpesoj t'i pëlqejnë shia. Duket si nuk dhash asë një karkalet s'ty, dhash vetëm pastat. Nga që e Esteli pas ka me shumë qepi që loja saj shumë karkaletse. Ma mirë s'ka problem. Tjerë kaforët i kam hapë dhe mishin e saj e kam kalu mrena dhe tek pasta. Dhe që e më shu. Këshu në sy të marim qafë, të ashtë i të shofim. Shpresoj t'jen dhe në shie. Okej. Tjerë ju bëf mirë. Edhe ju. Estelle, si po shkon me studimet? Shumë mirë. Të merë shumë kohë pianoja? Po. Do një angazhim? 4-5 orë në ditë pa. Varet, po. Unë personalisht e ka pak një impenjative shkollën. Zakonisht fëmijët që luajnë piano dhe studiojnë quhen fëmijë pa fëmijëri. Dita e sotme ishte shumë eksperiencë e bukur sepse ishte ndryshe nga të tjerat edhe ushqimi ishte shumë i mirë edhe u kënaqa. Në çfarë sensi, në çfarë kuptimi, domethënë që nga që i dedikohen gjithë kohës shkollës, kurseve dhe kanë orare të zgjatura, në këtë sens quhen fëmijë pa fëmijëri sepse nuk ka shumë kohë që të lozi kur është e vogël. Shumë të angazhuar ditë për piano. Po shpresoj që në fund të ketë një rezultat mirë. Shpresojmë. Stel, si po duket pasta? Shumë mirë. Speciale, plushin duart. Speciale, tani mund ta them plushin duart. Stel, dua një vlerësim për pjatën nga 1 deri në 5 yje. Por e dua të vërtetën ama. 5. 5 me vërtet. Aha. 5 yje. Po, kemi më pojtë të vërtetën. Jo, kam... Me vërtet. Elinara? Po duhet vërtetën. Të vërtetën, të vërtetën, të vërtetën. Tani, si ku ti kishe një pak më pak? Bëshaka. Jo, ishe të aman. Bëshaka. Në angri pak kohë dhe pasta, sa u bo gati dhe salsa. Bëshaka, mua më përqenë. Faktikisht, unë... Doan, duhet ishin vetëm pak al dente. Kripa është mirë, shia është mirë. Mua më përqenë. Me salsë nuk i kisha përvuar, do me thonë, përveç po me pomodorini. Gaforët. Kur përdojnë gaforët, krostaci që unë të gaforët, aragosët, ka nevoj për pak salsë që t'japin aromen më të mirë. Kurse unë... Dhe gjithmonë, kur përdojnë këto, përdojnë dhe salsa. Kurse kërkaleca dhe kalamare, vetëm pomodorini, vaj udhiri dhe hudra. I ke qarë. Shqipë kështu themi neve, i ke qarë. 5, nota 5. Falinderit. Të lutem. Linara, faleminderit që më hapët derën, që juam një drekë shumë të mirë. Faleminderit dhe ju për surprizën. Pasi gatuam, angëm dhe drekën,
Rregullin e kam që duhet lajm të gjitha pjatat dhe rrëmujen që ne kemi bën kuzhinë. Oh, të shpëtoj. Duhet ndihmoj njëra nga ju. Okej. Okay. Një eksperiencë shumë e bukur, kalova shumë mirë. Shijuam një drekë shumë të mirë, dha një rezultat shumë mirë dhe vlerësimi me ju ishte me 5 yje. Miq, emisioni Dreka është gati i erdhi fundi dhe për sot. Elinara dhe Estel shijuan pjatën e Shef Mirsadit dhe vlerësuan maksimalisht gatimin e tij. Unë do t'ju lë takim në javën e ardhshme, vetëm në ekranin e ABC. Deri atëherë, u shihuni shëndetshëm.